Përshëndetje. Ne jem Print Elia Dobronës. Vajzajon vuan prej një smundje shumë të randë, e cila kjo smundje thirët teratoma sakrokorcigens. Kërkojmë ndihmë prej misionit Shqiptarët për Shqiptarët, që të na del ndihmë për vajzën tonë. Vajzajon ka bërë dy operacione në Kosovë, 8 kimioterapi ka marrë. Kemi ardhë në Turki, edhe këtu ka bërë 2 operime, 3 cikle kimioterapi. Tash kemi ardhë për herë të tretë, është të trajtu për herën e tretë. Tash në maj bën 3 vjetë, kjo prej se ka lindësh me këtë smundje. Edhe lusim të gjithë vllaznit, motrat tona që t'na dalin në ndihmë. Shuma që kërkohet tash është shumë e madhe për neve. Deri tash ja kemi dalë. E kemi përballu çdo sen. Po tash është edhe për një afat shumë të shkurt edhe po muj me arrit. Këtë shumë parave.